rikthehen në rreshjet e borës në Shqipëri. Ndërsa rreshje shiu nuk do të ketë, nuk përjashtohen rreshjet e borës në zonat malore. Sipas Institutit të Gjeoshkencave, Energjisë, Ujit dhe Mjedisit, temperatura do të vazhdojnë të jenë të ulta. Ja dhe parashikimi për ditën e enjte. Ditën e enjte nuk pritet rreshje, me përjashtim të zonave malore mbi 1000 metër në veri dhe lindje të veriut, ku priten rreshje të pakta dëbore. Ditën e enjte temperaturat minimale dhe maksimale të ajrit pritet të arrijnë. Në Bregdet 3 deri në 13 gradë Celsius, në vendet e ulta 1-12 gradë Celsius, në vendet malore -4-8 gradë Celsius. Era do të fryjë e lehtë deri mesatare, ndërsa në Bregdet deri e fortë.